Dalesa e kryeministrit Edi Rama në Itali për përfaqësuesit të opozitës nuk ishte takim me diasporën, por aheng për administratën siç e cilësuan. Ish kryeministri Sali Berisha ende pa nisur aktiviteti, duke ju referuar një mesazh nga qytetari digital siç i cilëson, shkroi në rrjetet sociale se Rama kishte marrë me vete dhe administratën. Kreu i grupimit të rithemelimit qendrimin e përsëriti disa herë duke postuar foto e video mes të cilave shkruante se dhe mësues ishin detyruar të shkonin në Milano. Akuzave u dha zënë në mbrëmje duke folur për mbështetësit nga balkoni banesës ku qëndron në arrest shtëpie. Shkoj si përfaqësuesi i narkoshtetit të parë dhe të vetëm në Europë. Në Milano shkove si armiku më i egër i kombit tënd. Në Itali shkove për të sulmuar Greqinë. Shpopullimi është krimi ytë madhor njerëzimit kundër shqiptarve. Cirk dhe ahenge cilësoi takimin e kryeministrit Rama me shqiptarët në Itali, kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha. Duke i bërë analizë të fjalimit të kreut të qeverisë, Basha dha variantin e tij për atë çka diaspora pret prej Shqipërisë. Koha që cirku dhe ahengu të marrë fund dhe të rikthehemi tek propozimet politike, vota e diasporës, detyrë kushtetuese dhe borxh ndaj bashkëdhetarëve tan, shkruante Basha.